të mbetet gjithnjë, yll polar i të gjitha reformave dhe politikës sonë. Thirrja ime është për ju, intelektuale dhe intelektual, të cilët me peshën e fjalës dhe të mendimit, keni ndikimin tuaj të padiskutueshëm dhe të merituar në mjediset ku punoni, por dhe në shoqërinë në tërësi. Shqiptarët sot janë objekt i një agresioni mafioz mediatik të paimagjinueshëm. Do t'u jap vetëm një shembull për forcën e narkoshtetit në Shqipëri. Po një shembull që takohet në çdo skaj, në çdo moment në këtë vend, po për cilin po thuaj nuk flitet. Të dashur miq, shikoni për një moment se si e ka rrëzue droga në Shqipëri monedhën më të fuqishme të kontinentit. Euro. Se si e ka shndrua euron në narko-euro. Ju, shumë a ju i një ekonomist, i një fushë financave, dhe kuptohet se çfar dhimbjesh, çfar mundimesh, krijon kjo tek qytetari i thjesht shqiptar. Sot, të gjitha pushtetet janë të përqendruara në duart e një njeriu. Sot, rotacioni politik de facto është i bllokuar. Mekanizmat që ka krijuar narkoshteti e ka shndruar rotacionin në një horizont që largohet. Por, ka dhe një realitet tjetër, i cili mu më bën optimist dhe duhet bëj optimist çdo shqiptar. Në këtë betejë të egër nga 2021 gjerë sot, për një Shqipëri pa opozit, apo për opozit të këmbë të Edi Rams, në cilën nuk u përdorën vetëm të gjithë potencialet e qeverisë mafioze, por dhe mafia ndërkombëtare, në këtë betejë e vërteta është që ne numërojmë sot një seri fitoresh, të cilat nuk janë fitoria luftës. Jo, ne jemi në mes të luftës, por ama u synuë të mos ishim, u synuë të ishim në kontrol të plot të Edi Rams, u synuë që Sali Berisha të arkivohej me një akuzë pa asnjë bazë, por vetëm për të zhdukur një zë që luftonte me të gjithë mundësitë e tij korrupsionin dhe krimin në këtë vend. Mirë po, të gjitha këto dështuan. Korrëm një fitore pra. U bë gjithçka ta copëzojnë Partinë Demokratike. Korrëm dështuan, korrëm një fitore tjetër. U bë gjithçka që të mos kishte parlament pluralist. De facto, me të drejtat që u mohuan opozitës, parlamenti nuk ishte më pluralist, por luftuam, bëm betejë.
e fituam. Ato të drejta sot janë dhe do t'i mbrojmë. Ndodhemi në një betejë të re.